4 shtetas të rinj marrin shtetësin shqiptare, mes tyre edhe Edriton Kuka, trajneri i kampionës në judo Majlinda Kelmendi. Kryebashkiaku Erjon Velia i tha se Shqipëria dhe Kosova po njohin ditët e tyre më të mira duke vënë theksin në numrin e madh të turistëve në Tiranë. Po jetojmë ditët tona më të mira ku krejt media botërore falë dhe çikave tona në sport, në muzikë, po flasin kaq mirë për vendin tonë, ndonjëherë harrojmë me fol ne aq mirë për vendin tonë. Sikur me dasht ne, sikur secili prej nesh të flasin nga goja vet, me të njëjtën gjuhë prej mjalti, që flet secili prej turistëve kur intervistohet në rrugë, me dashni për Shqipërinë, imagjino sa mirë do ishte. Velia i këshillon shtetasit e rinj që këtë identifikim të ri ta shohin si një mision për vendin e tyre. Unë besoj që ky është moment për të reflektuar, e për ta trajtuar pasaportën e Shqipërisë jo vetëm si një leje kalimi për të thjeshtu pak kufit, as si një kartolin për ta vendosur në mur si medalje. Por si një mision, si në nënshkrimi i një misioni, të qenit një skuadre, kur rëzohemi bashk, po edhe ngrimi bashk edhe jemi më të fortë.